Për ta analizuar luftën që Sali Berisha dhe Ilir Meta zhvillojnë ndaj Lulzim Bashës për të marrë PD-n, mjafton të dëgjojmë Marian Çanin, i cili është publikisht një mbështetës i dy banorëve të Gjirit të Lalzit. Çani prej kohësh ka futur në logjikën mediatike shqiptare termin e luftës ndaj gringove, një term që përdornin meksikanët kur luftonin ndaj amerikanëve në shekullin e 19, por ky term mori shumë popularitet kur vendet e Amerikës Latine patën një influencë sovjetike në luftën e ftohtë, si logjik kundër SBA-s, përveç komunistëve latinos. Amerikanëve u thonin gringo edhe narkosit e tmerrshëm si Pablo Escobar apo edhe Daniel Ortega, njeriu që dje Joe Biden e shpalli personon grata, njëjtë si Sali Berisha. Po sot pse ka shqiptar që janë kundër gringove? Sepse këta shqiptar janë kundër ndëshkimit që SBA i ka bërë Sali Berishës. E pse? Thjesht sepse këta janë me Sali Berishën dhe marrin frym politikisht prej ti. Por për sot duan të japin në publik imazhin e gringove. E kush? Arjan Çani, një person që njihet si rrogtar i metës e i Berishës, si i paguar i qarqeve greke, i cili në fakt nuk është se jep argument në temën sepse SBA kërkon që Shqipëria të ndaloj korrupsionin dhe elitën e vjetër politike. Për Çanin dhe partnerët e tij, SBA nuk është se ka një problem me Shqipërinë, por vetëm me Sali Berishën. E këtë politik duan ta konsiderojnë si problem kombëtar, nëse ka njerëz që mbështesin metën e Berishën, të cilët e konsiderojnë një luftë ndaj gringove, betejë ndaj personave më të korruptuar në vend. E kanë të humbur. Gringot janë thjesht epitetet të Pablo Escobarit dhe kartelit të Calit, e jo koncepti shqiptarëve. Pasi Lulzim Basha i çorri maskën, reagon me tërbim presidenca. Meta gjysëm i shkarkuar del në origjinë dhe vjell vrerë ndaj Bashës, duke i quajtur kryetar kukull. Përsëri kryetari kukull me porosit të padronit të tij në shëtitjet mediatike të komisionuara, u përpoq të provokonte presidentin e Republikës Ilir Meta për të shfaqsuar vetveten nga të gjitha greminat drejt të cilave e çoi opozitën, nga 17 maj 2017 deri më 25 prill 2021. Si kontribuesi kryesor i rilindjes me katërkëndshin e përgjegjësive të tij madhore, bojkoti reformës administrative territoriale, bojkoti reformës në drejtësi, djegje e mandateve të deputetëve, zërimi i opozitës në pushtetin vendor që sollën kapjen totale të shtetit, tashmë i vendosur të bojkotojë edhe kuvendin e demokratëve nga pamundësia e ballafaqimit me ta, kërkon shpëtim duke kërkuar në mënyrë të mirë të spostojë vëmendjen nga një tjetër krizë shumë e rëndë ku e ka zhytur sërish opozitën, e të tjera shfryrje tipike të metës së tërbuar që ka ardhur në fund të rrugës së tij. Sali Berisha po kërcënon SBA-t, kështu deklaron analisti i njohur Frok Çupi për situatën e fundit në PD, referuar deklaratës së Berishës për Bashën. Çupi thot se doktori po kërcënon SBA-t me ushtarët e krimit. Sipas tij, Berisha nuk ka për qëllim të marrë drejtimin e PD-s, por thjesht kërkon konflikt. Për akuzat e Bashës ndaj Metës, Çupi thot se këtë gjë kryedemokratit ja kanë kërkuar amerikanët në mënyrë që ai të distancohet prej presidentit. Kryedemokrati Lulzim Basha priti në Selim Blu ministrin e jashtëm austriak Michael Linhart. Në një reagim pas takimit, Basha thot se e ka njohur kryediplomatin austriak me prioritetet e Partisë Demokratike që nga zgjedhjet e lira, lufta ndaj krimit dhe korrupsionit, ndarja e politikës nga krimi, që për shumë kohë kanë penguar integrimin e vendit në BE. Jam i lumtur që me ministrin dhe përfaqësuesin e simotrës tonë Partisë Popullore të Austrisë bashkëndajmë bindjen se Bashkimi Evropian është alternativa e vetme për rajonin, si dhe e sigurova se antarësimi i Shqipërisë në BE mbetet prioritet absolut i PD-s, si garanci për ndërtimin e një të ardhmeje më të mirë për qytetarët shqiptar, përfundon deklaratën kreu i PD-s. Kryeministri Rama në shoqërinë e ministres së bujqësisë prezantuan sot buxhetin 2022 për peshkatarët nga porti i Durrësit, ku si gjithmonë takimin e hapi me prepotencë një nga njerëzit e Ramës, Gjergj Luca, u fol sikur ne që e dëgjuam të kishim jetuar në një planet tjetër dhe të besonim sa hapen mbyllësyt pas shkollës së famshme të Barinjve. Qeveria do hapë edhe shkollën e peshkatarëve, 2 ditë në anije, 3 ditë në klasë për të mësuar. Të paktën kështu u tha kryeministri. Me ironi e batuta ky fundit thumboi edhe demokratët, kur tha se lejohen edhe ata me diploma kristali, edhe nëse janë demokrat mjafton të kapin peshkun, duke qenë se vdes për të treguar se si bëhet vonë se ikin shqiptarët jashtë, pasi këtu vinë të huaj për të punuar, madje nuk bëjnë zë fare. E në këtë sektor Rama tha se vinë plot punëtor nga Turqia, Greqia e të tjerë. Ndërsa ministrja Frida Krifca u premtoi peshkatarëve parajsën në ujë, do rrisim eksporte, do rinovojmë flotën e tjerë e tjerë. Ase haruan premtimin e madh të bablokut. Minimumi i rrogës së peshkatarëve do të jetë 800 mijë lekë. U pa puna, të gjithë ata që janë shkolluar kanë investuar më kot. Peshkatarët bëjnë lek. Duke marrë shkas nga raporti për azilin e shqiptarëve në Bashkimin Evropian, kryedemokrati Lulzim Basha ka shpërthyer ndaj qeverisë, të cilën e quan shkaktaren kryesore të ikjes së shqiptarëve nga vendi. Sipas Bashës, kjo ndodh për shkak të korrupsionit. Sipas tij, masakra elektorale e 25 prillit e rriti numrin e shqiptarëve që duan të largohen nga vendi. Kryedemokrati thot se kjo situatë katastrofike kërkon një përballje të fortë me korrupsionin, duke thyer bashkëpunimin mes politikës, krimit dhe oligarkisë.
Me përjashtim të një lufte civile, një nga arsyet madhore pse njerëzit largohen nga vendi i tyre është korrupsioni. Rritja e aplikimeve për azil në vendet e BE-s dëshmon edhe një herë se masakra e 25 prillit nuk zgjidhi asgjë për shqiptarët. Fundi i kësaj katastrofe kombëtare kërkon një përballje frontale me korrupsionin, duke thyer bashkëpunimin mes politikës, krimit dhe oligarkisë, që ka shkërmoqur demokracinë dhe po mbyt të ardhmen e Shqipërisë, duke e bërë të pajetueshme për familjet shqiptare, thot Basha. E në përshkrim të kësaj situate, kreu i PD-s insiston për vettingun në politikë. Së shpejti do jemi edhe Republike Mafjes së Kazinove. Kryeministri që i ka vënë shkelmin ekonomisë dhe po nxit shpopullimin e vendit, ka nisur krijimin e korporatës së Kumarit në një dorë të vetme dhe në metropole qendra qytetesh të mëdha, ku përveç politikanëve, qeveritarëve, shefave të drejtësisë dhe policisë, klient do jenë biznesmen të lidhur në afera financiare me kupolen e shtetit dhe bosët e grupeve të krimit, kontrabandës, trafiqeve dhe pastrimit të parave, të cilët ushtrojnë aktivitet pa u prekur nga qeveria dhe drejtësia. Mes ditën e 23 qershorit brenda Mac Hotel Tirana është organizuar pazhurmë mediatike. Ceremonia e hapjes së Royal Legal Casino duke e çuar numrin në 3 kazino të hapura në qendër të Tiranës pas mbylljes së lojrave të fatit. Nga fjala e Peter Kulhenek, menaxheri i kazinos së re të hapur në Mac Hotel Tirana, faktohet se pronar janë të njëjtët persona që kanë Grand Casino Tirana në Hotel Plaza, për të cilën pamfleti ka publikuar indicie se është në ortakëri me familjen kryeministrore. Mirë po fakti që Rama po e kthen Tiranën me kaq shpejtësi në epiqendër kumari të Ballkanit tregon se aksioni për mbylljen e lojrave me makineta e baste sportive pas ka qenë skenari i tij për të krijuar monopolin e kazinove në hotele, cili është bledi me Novkën Dari dhe grupi i Kumarit me logon Apex, dhe çfarë i lidh me kryeministrin Rama që përveç monopolit të kullave në qendër të Tiranës, i ka dhënë dhe monopolin e kazinove nëpërmjet firmave Adria Entertainment, WCI dhe WCZ Holdings, që në fakt janë maska të firmës së Kumarit Apex. Vendi është dorëzuar bandave kriminale. Deputeti demokrat Ervin Saliani reagon pas ngjarjes në Lezhë ku persona të armatosur hynë brenda një lokali dhe kryen kontrollin ndaj disa të rinjve. Sipas Salianit, qeveria është gjunjëzuar para krimit e përpasoi vendi nuk po gjen qetësi nga ngjarjet kriminale, vrasjet mafioze, grabitjet me armë si ajo e raportuar dje. Dhuna e çdo forme po shpërfaqet në çdo cep të territorit. Ndërkohë institucionet lizbatuese në rastin më të mirë janë inekzistente. Në rastin e keq drejtohen dhe komandohen nga bandat. Asnjë masë, asnjë reagim, dorëzimi plotit territorit në kontroll të bandave dhe sot justifikimi turpshëm i Ramës se ngjarje të tilla ndodhin dhe ne kemi gjendje të kriminalitetit mesatar. Kur vjedh zgjedhjet me bandat detyrohet dhe të bëhet ZD-në si tyre, thot Saliani. Treshja Arbërteqa, Ervin Meçe dhe Adriatic Mema marrin tendera me vlerë miliona euro nga Ministria e Shëndetësisë dhe degët e saj. Gjoja për trajtimin dhe asgjësimin e mbetjeve spitalore, mbetje të cilat më pas i hedhin në lumenj, përrenj, fusha, kazan, mbeturinash e të tjerë, duke kryer një krim kundër shëndetit të qytetarëve dhe mjedisit me pasoja të tmerrshme. Edhe pse kodi penal është tashpërsuar vitet e fundit për krimet kundër mjedisit duke i barazuar gati me vrasjen, kompania Eko Riciklim vijon të lidh kontrata për asgjësimin e mbetjeve spitalore, duke mashtruar me këtë proces pasi sipas një dosje që disponojmë nuk e ka dokumentuar dhe faktuar kur procesin e asgjësimit deri në fund siç parashikohet në kontratë. Ky aktivitet kriminal kryhet në bashkëpunim me Ministrinë e Mjedisit, Ministrinë e Shëndetësisë dhe QSU-n, ndërsa policia dhe prokuroria vijojnë të mbyllin njërin sy. Problemi qëndron se Eko Riciklim ka marrë edhe rreth 40 tendera të tjerë në shëndetësi për gjoja asgjësimin e mbetjeve spitalore. Ku kanë përfunduar këto mbetje? A ka dokumentacion për asgjësimin e tyre sipas ligjit? Kush i ka monitoruar këto kontrata? Detajet në vijim. Në ditën ndërkombëtare të fëmijëve, presidenti Meta i bën thirrje kuvendit dhe të gjitha institucioneve të ndërmarrin nismat e duhura në mbrojtje të tyre. Nisur nga aktualiteti me shumë raste abuzimi dhe krimi ndaj fëmijëve, Meta thot se kuvendi duhet të ndërmarrë nisma konkrete ligjore, duke parashikuar edhe ndëshkimin më të ashpër për autorët. Sot në ditën ndërkombëtare të fëmijëve, i nxis të gjithë aktorët institucional të ndërmarrin nisma konkrete ligjore që garantojnë për çdo fëmijë shqiptar të drejtën e jetës si e drejtë patjetërsueshme, mbrojtjen e shëndetit dhe nga çdo forme abuzimi, edukim dhe arsim cilësor, si dhe një fëmijëri të lumtur dhe të sigurt për të jetuar të lirë në një shoqëri në paqe, ku mbizotrojnë vlerat më të larta njerëzore dhe kombëtare, thot presidenti. Federata Shqiptare e Futbollit konfirmon në stolin e trajnerit të kombëtares së futbollit teknikun italian Edoardo Rea. Në një konferencë për mediat nga ambientet e stadiumit e Air Albania, presidenti i FSHF-s Armando Duka tha se Rea do të vazhdojë të jetë trajneri kombëtares, pasi edhe pse 76 vjeç ka mendësinë e një 40 vjeçari. Performancën e deritanishme të kombëtares Duka e vlerëson me notën 8. I pyetur nëse do të rikandidojë për kreun e FSHF-s, Duka tha se do ta jap përgjigje në momentin e duhur.
Një ekip gazetarësh të Der Spiegel kanë kaluar disa javë duke raportuar në Minsk, Stamboll dhe përgjatë kufirit polak. Ata shqyrtuan të dhënat e fluturimeve dhe vizave, intervistuan trafikantët dhe ndërmjetësit që sjellin emigrant në Bielorusi për regjimin. Hulumtimi i tyre zbulon një sistem trafiku kundër të cilit Bashkimi Evropian nuk ka gjetur ende një zgjidhje. Si ligji evropian po ashtu edhe Konventa e Gjenevës për refugjatët, thonë se azil kërkuesit që kanë hyrë në territorin e BE-s kanë të drejtën e procedurave të drejta të azilit, por në Poloni kjo e drejtë është shumë e kufizuar. Antarët e Parlamentit Evropian nga Partia e Majtë të Gjelbrit, Socialistët dhe Demokratët dhe disa liberal kanë kërkuar prej javësh që të nisin procedurat kundër Varshavës. Edhe Komisioni Evropian po shqyrton ligjet për katse në vendet e Europës lindore, të përfshira në këtë krizë, por nuk ka marrë ende një vendim. SBA nuk e ka ende një qëndrim publik për tentativën e Rusisë për të pushtuar Ukrainën. Disa ligjvënës republikani kanë bërë presion administratës Biden për të rritur mbështetjen ushtarake për Ukrainën, por kjo rrezikon ta kthejë atë që mund të jetë thjesht tregim force nga presidenti rus Vladimir Putin në një konfrontim të plot që vetëm sa shton rrezikun për Ukrainën dhe mund të shkaktojë një krizë në Europë. Por nga ana tjetër, një përgjigje e dobët nga SBA mund të inkurajojë Putinin të ndërmarr hapa më agresiv kundër Ukrainës. Kjo situatë po dëmton politikisht Biden, aq më tepër në këtë kohë që populariteti i tij në SBA është në rënje. Shqetësimi për tentativën e Rusisë për Ukrainën vjen si pasojë raporteve të inteligjencës amerikane, ndërkohë Rusia mohon se ka motive agresive, duke këngulur se po i përgjigjet rritjes së aktivitetit të NATO-s pranë kufive të saj dhe forcimit të ushtrisë së Ukrainës. Një studim i fundit trazon sërish ujrat e origjinës së COVID-19. Rasti i parë i konfirmuar është gjurma tek një femër, shitse produktesh deti në një treg me shumicë në Wuhan të Kinës. Studimi thekson se hetimi i OBSH-s për origjinën e sëmundjes dhekjeprurse mund të ketë gabuar kronologjinë e hershme të pandemisë dhe pacienti i parë ka punuar në tregun e kafshëve të gjalla në qytetin qendror kinez. Nga gjetjet e mëhershme rezultonte se pacienti i parë ka qenë një kontabilist i cili i raportoi simptomat e para të sëmundjes më datë 16 dhjetor. Kanë kaluar vetëm 2 javë që kur filmi i ri Christian Stewart Spencer doli në kinema dhe performanca e aktores Stewart si princesh Diana tashmë po krijon shumë buj për Oscar. Gjatë një interviste, ylli 31 vjeçar tha se asaj nuk i bëhet vonë kur u pyet nëse gjasat për të marrë një Oscar ishin domethënëse për të. Oscar janë një gjë kaq qesharake. Ka kaq shumë filma dhe shfaqje të jashtëzakonshme që mezi shihen, shpjegoi Stewart. Spencer detajon vendimin e princeshës Diana për të divorcuar nga princi Charles në dhjetorin 91. Filmi ka marrë vlerësime të shkëlqyera me Stewart që ka fituar lëvdata për performancën e saj si protagoniste. Stewart tha në podcastin e Variety se zhurma e Oscar rreth Spencer tregon se sa shumë rezonon princesh Diana me njerëzit. 24 vjet pasi ikona u vra në një aksident automobilistik në Paris, në gusht 97 në moshën 36 vjeçare.